Mirë se erdhët në A23. Mirë mbrëma, mirë se gjeta, faleminderit. Atëherë, zotë Shehu, keni njoftuar se nuk do të ketë rritje të çmimeve të produkteve derisa ato blihen nga ana juaj me çmimin e vjetër. A mund të na tregoni për publikun se pse keni bërë këtë, duke parë që në të gjithë Kosovën ka pasur dhe ka rritje të çmimeve? Okej, fillimisht nuk duhem ndërlidhje me askënd, as me lokale tjera afariste. Ky ka qenë vendimi im i pesnik, pjanës time. Një kartë monedh me palëndru dhe me vlerësu lartë besnikërinë e konsumatorëve tanë, që na kanë vizitu për 2 vite në radhë gjatë pandemisë, pasi që veç vendimi ka qenë pesnik edhe ka rastis, ndoshta me këtu ndodhit e puni që ka ndonë për tregjet tona, si global, si kombëtar, mirë po dhe në për këtu qenët hektare që ku disa marketet noja e kanë shfrytzu këtë rast, mu nuk më ka pëlqy, ndoshta sot ka rastis, mirë po kem real me gjithë se cilin që vendimi ka qenë ana ime shpirtënore, që vetëm me e falenderu konsumatorin tim, që përderi sa na e morëm me çmim të furnizimit, me çmimin e vjetër, pej furnitorve, ne nuk e kemi ndërmend me rri çmimin. E qartë, pa, po e shfrytëzojnë atëherë shitësit me pakicë, shitësit tjerë, situatën për t'ingritur çmimet edhe pse ndoshta ato janë blerë me çmim të vjetër siç e potencuat edhe ju? Nuk është hera parë që ndodh kjo, po nuk du me ardhë, nuk du me zhvesh kërkon për pajisjen, as nuk du askënd me pajisje, si cili ka politikat e veta, se qysh kalkulon, qysh funksionon. Unë jam një institucion veti, pa marrësisht që jam në lokale aparisi të gjithë tjerët, mirë po unë i kam politikat e mija, unë i kam mënyrën tem si qysh funksionoj, edhe mbi gjitha konsumatorit të unë është nëse përdormi shpesh të jemi mbret, vërtet duhet tashme deri në atë pikë ku besueshmëria atyre ndaj Metro Market, ndaj lokalit tim, ka qenë e denjë për 2 vite me radhë prej që funksionon që kur pas njëherë nuk na e kanë këthy shpinën. E qartë, por si pas jush, qëfar duhet të bëjnë institucionet e Kosovës që të mos lejuar që çmimet e gjërave elementare të ngritën edhe pse çmimi fillesar është me të vjetrën? Fillimisht e thash, nuk duhet me një losa skënd, asë nuk du me mora jamat përveqëm, si një individ, si në lokale aparisi. Por, si pasi që është e drejt kjo, pasi që pëblijet me qmimin e vjetër e përshitët më shtrejnët edhe pse nuk është shtrejntuar qmimi filesar. E kuptoj plëtsisht. Mirë po, nuk pres edhe diçka madhore, pe anës kujtë qoftë, si do qoftë, une e tregova, e potencova edhe fillimisht për deri sa, si cili aplikon këtë metodë, mos me kështë përdorë këtë ra, se si popull, si shtetë, kemi kalur për faza ndryshme, bështira, deri më sot, nëse edhe kjo për gjëra ushqimore, elementare, kështë përdorë deri në këtë mas, atër për mu është diçka shumë banale dhe për mu është diçka që më bëmë mundi, jo vetëm jo krenarë, po dhe nuk më bëmë mundi tamani i rëzishëm në vendin ku jetoj. E qartë, atër, zotë Shehu, ju falendrojmë shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për punën tuaj, kështu që natën e mire, faleminderit dhe njëherë. Faleminderit dhe juve për këtë lidhje dhe ju dëshiroj shëndet dhe suksese. Natën e mire. Faleminderit, natën e mire. E vazhdojmë tutje, shikojë së ndëruar me lajmin tjetër të ditës ku buqit e krushës së madhe, fare letë mund të lënë veprimtarinë e tyre buqësore pas shtrentimit të produkteve bazë.